Kjo është festa që organizuan disa ditë më parë banorët e fshatit Priskë e Vogël, në periferi të Tiranës. Pasi u lanë për vite me radhë në harresë nga pushteti, banorët vendosën të mbledhin fonde dhe të shtrojnë me asfalt rrugën e fshatit, 2.8 kilometër të gjatë. Ata shihen duke festuar me birra e mish këtë investim që pritet të ndryshojë jetën, ndërkohë që në një mesazh për redaksinë tonë shkruajnë: "Përshëndetje, banorët e fshatit Priskë e Vogël janë duke inauguruar shtrimin e rrugës 2.8 km me asfalt, e gjitha e ndërtuar 100% me investim të banorëve dhe pa ndihmën e shtetit. Mallkuar qofshin pushtetarët e këtij shteti." Rroftë Zeneli! I rujt Zoti familjen! Zotit shtëpisë.